Helikopterat janë tjetë aktiv viteve të fundit në Mitrovicë. Kjo si pasoje prezencës së shtuar të kforit në këtë qytet. Por një helikopter, dje kishte një mision tjetër në Mitrovicë. Ai kishte destinacion marrjen e një nuseje, para një hoteli të njohur në këtë qytet. Musaferët e përcollën me kërshëri këtë proces të rallë.